Magazinat e pesticideve kthehen në një kërcënim serioz për banorët e Rrushenit. Kjo pikë grumbullimi dhe shpërndarje e pesticideve i shërben zonës veri lindore të vendit, pavarësisht ndërhyrjes për pastrimin e këtyre mbetjeve nëpërmjet groposjes, ato mbeten sërish një problem serioz për zonën. Alarmin për këtë situatë ka dhënë edhe specialisti i bujqësisë në Mirdit Bardo Kreci, i cili ka bërë thirrje për të ndërhyrë në mënyrë urgjente për zgjidhjen e kësaj situate. Këto janë një burim i jashtëzakonshëm të rrezikmenisë për helmimin e popullatës dhe të kafshëve, qoftë nëpërmjet kontaktit, qoftë edhe nëpërmjet infiltrimit të ujit foratik. Përsëri aty kanë një rrezikmëni të madhe, sepse uji foratik infiltrohet në burimet ujore që ndodhen për rreth këtyre magazinave. Në këtë rast, i bëj thirrje pushtetit qendror që të marrë gjitha masat për detoksifikimin e këtyre mbetjeve dhe largimin nga rrethi Mirdit. Magazinat e pesticideve ndodhen në periferi të qytetit të Rrushenit dhe kanë shërbyer që prej vitit 46 për grumbullimin e kimikateve tepër të rrezikshme. Edhe nga qeveria, kjo zonë është cilësuar si një ndër zonat më të rrezikshme në vendin tonë, ku edhe në vitin 2006 një person humbi jetën teksa groposte një sasi nga këto kimikate.